rreth 5.000 ose 6.000 banor janë shpërngulur në Itali edhe në shtete tjera. Nësa pjesa tjetër, rreth 3.000 banor që jena aktualisht këtu, merrna me kultivimin e bimëve dekorative. Është një biznes që len shihet mirë, sepse të ardhmat janë të mjaftueshme, banorët janë të kënaqur, edhe kena pas një përmbytje diku rreth vitit 2011-2012. Tashi nuk i kena pas ata probleme ma, vazhdojmë me kultivimin e bimve. Shteti ka dhënë ata suportet e veta, në qoftë me riparimin e arigjinaturës mase pas përmbytje, qoftë me subvencione në kultura të ndryshme. Tu jena në biznesin e një familjari këtu. Ka investim dhe i dykut mjaftushëm, por me vitet në galim na biznesin dhe të arrisim, do t'i japim ma tepër për marrje. Kështu që mendoj që një dojqë ja vlen me orë çdo i huj dhe çdo njeri, ndash për turizëm, ndash për importin e bimëve dekorative, ose edhe për gjana tjera.